Mirëmëngjesi dhe mirësevini në tjetër video time. Unë jam Vera, për gjithë ata që nuk më njohin, dhe nëse ju pëlqejnë ato pak si videot e mia dhe më keni parë herë tjetër, bëni një subscribe, juve që nuk më njihni, bëni një subscribe sepse do fitoni shumë informacione nga videot e mia. Jemi zgjuar sot me shumë buzëqeshje, me shumë alegri. Po presim që të dali lavatriçja ose që të mbaroj punë lavatriçje, dali xhiro lavatriçje. Po presim që të mbaroj punë lavatriçje, të hapim rrobat, jemi veshur, s'kemi bërë ndonjë gjë të madhe, edhe do shkojmë te Primarku. Sepse unë dua një ca streçe që të rrinë nëpër shtëpi. Primarku dhe HM-ja. Ta streçe që të rrinë nëpër shtëpi rehat, e para. E dyta, dua të blej ca bluze më të shkurtra. Dihet që unë ato bluzë më të shkurtra 4 copa që të blej 4 zeza do jenë. E ç'a tjetër? Sot ka dalë një ditë shumë e bukur. Ka shumë diell jashtë, mirë po shumë ftohtë. Na kishin ngrirë të gjitha ato ç'a tjetër më, më duket sikur të janë rrit flokët prapë ty. Po janë rrit më, po janë bërë nuk e di nga që duhet ta qenë një to. Na. Po si po. Hama. They really see. Nuk e kanë ngel kënga Cinderella's ngoj. Erdhëm këtu tash te ky towni tjetër. Edhe erdhëm te Primarku se është goxha i madh. Mario, më duhet HM-ja dhe mua. Mario dhe telefoni i ti. Do më paguash ti të gjitha këto çfarë do marrën sot? Çfarë të ndoj zemrat, çfarë të ndoj shpirti? U jahu që kam bluzet. Okej, okay, do marrë një si punë kësa njerë. Që jam bërë beretat. Ua, 100% wool? Ska shans. 100% wool të mëre. 100% lesh. 50 pi që nga të bërë këto. Nuk është se ka nëjë arom. Nani. Ja marri, do të marri këto nga Instagram. Nga 24 pound është bërë 12 pound kjo, Mari do ta marri. Ku shkoj? Ha. Ha ma. Mere mo. A do ta marrësh? Mere. O, pas ka qik reduction këtu të shpia. Hajtë shofim këtu, pas ta shkojmë të fund të ka jo jotja. Mja dhe prapanica këtu me të pritës. Jemi futur të ashtënësori bucit, po s'ka drita. O, më mos bërti. Kala më i keq. Po ta e tani ndonjë nga ato magjistare tu? Po po. Si ndërësh? Uaj, me ndonë dot. Pas kanë sjellë tot pashkëve më. Shikojnë qik. Je, që mami, shikojnë qik që morëm nga Primarku dhe jo të regojnë shpi. O i, Mario. Pas ka ca vazot bukra, bo. Tu nuk dilet, për atë zot nuk dilet gjirë, se këtu të ngellen sytë në për dyqane. Jo, që kënë nga shumë e madhe dhe bukë që kënë për atë zot, krak një. Unë përshikoj ato, Mario, Flying Tiger, e disa gjirët bukra kishte. Mario, urren Flying Tiger. Unë urren gjitha gjirë. Po, ti e di, e di. Që nga shumë e bukur, Mario, kjo qëndra e trektare dhe se kemi largë, qa 20-25 minuta. Ua, shiko këtu. Unë besoj që kjo gjëja do eksploruar edhe në një ditë tjetër me diell, se që nga fantastike i gjithë kjo qendra tregtare. A shef se kam. Me shoj shoj. Jemi ulur tek The Real Greek, edhe po kemi plan të parosisim, të bëhemi të këqin sot, edhe të ham suflaqe. Love sushi. Anka, are you happy mommy? Erdhëm te restoranti, are you happy now? Yeah. Yeah. Je dhe surprise, dhe? Kemi ardhur këtu tek The Real Greek, se që thashëm për para. Je happy. Because we're happy. Stay, mami. Okay. I'm surprised. You're surprised. Blablabla. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, oh, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. We're gonna connect all the numbers, mommy. Pjata Biancos. Më thashtë ishte pjata ime kjo. Kurse kjo është halumi që mori Mario.
ndeshme dhe ja ku na erdhi kjo trekatshja jon. Hajde mama, sit down please, të lutem. Po mu start kanë këta? Kanë, si s'kanë. U sa e mirë. Njerëzit normale hanë shu vladjen këshu. Njerëzit Shqiptar nga Marsi shu si hanë. Erdhëm në shtëpi, edhe themi t'ju tregojmë të gjithë gjërat që morëm nga Primarku. Atëherë, fillojmë me gjën kryesore, Marion. Hajde Marion, dil, se Mario erdhi me veshje me vrap po. Prit shkosh komandë. Mario donte një nga këto bluzet. E donte dhe e mori. Po jo, ka shumë kohë që e do dhe unë i them jo nuk e dua. Do të ma blej mua, po unë nuk e dua, nuk e dua. Edhe Mario ka qef Simpsonin. O, Simpson! Do të ta që është Simpsoni, por Simpson. E është Homeri, kjo, është Homeri. Jo, më bëqen, nuk ka se bëm ftohtë këtu ku jemi, po thjesht për vitin tjetër. Këte kemi dhurat nga Bianca elefantin. Do në Bianca një elefant? E mori, se s'kemi që t'i bëjmë. E mori dhe mori. Kajtë, një pakut madhe ishte edhe kjo gjë e Marios. Hari, hari, Cinderali. Hapure. Ta shi pakuja nëmër 2. Kemi marrë roba për shpi, për gjithësisht. Një bluze për mua. Mua, për që i ka ta një që po e shofë këshu, se nuk mund du këshu. Qëpar, nice. Një. Ka marrë. Oh, thank you, Bianca. Ku ta vej, mami, këte? Bianca, should I put it here, mami, look. Here? You want it? Yeah. Daddy, look at Bianca. Go and show it to Daddy. Let's put the other one, baby. Hajde, hajde. Një bluzë e thjesht. E zez, e gjatë. Thjesht fare. Një munduar që të marrë bluzët të thjeshta, sepse i dua për shpi. Edhe dhe vesh me streqe që tri rahat në shpi. U, jak vë, me ndova se ishte jak rumbullak, s'pare kam qef jakën vë. Po hajt. Nga sa ishin to, 3 pound kjo. Oh, really? Elephant. You got the elephant. Trumpet. Trumpet. Ja, një bluze e zez me vjetë barda, që t'kemi dhe një gjë ndryshe. Streqe. Little rabbit. It is little rabbit. Po kjo, një palë streqe të tjera. Thashe kemi marrë përgjithsisht roba për shpi. Kurse këto janë kanatiret shkurtra, që unë i përdojnë në vënd të sytienave. Edhe janë super të rahatshme kur rinë shpi. Kjo bluzja ishte me ullje nga pestre dhe e mora. Hello Barcelona. Mora këto tutat për Biancën. Edhe këto 3 pound. Këto janë pantalonat se Mario ka bën plan të filloj palestrën. Këto janë... Do i veshësht që këto të shofë se si duka në si rrinë? Një palë tuta të shkurtra. Bluze. Në atyre dhe të shkurtre, mua më përqyja këto. Po s'kishte... Nuk ishte... Po mi më në ngrot normalisht, po nuk e... Këtu më brënda në rrimi mund të shkurtra. 22. It's 22. Thank you, mami. 22 May. Për Marion, prap për palestër. Ja, mami. Edhe... Një shishë më ujë për Biancën. Yes. It is. Mëngjesi, mirë mëngjesi. Sot është e djel. Normalisht, në basë shtunës vjene djela. Edhe unë po bëj petla, sepse Biancës këto vëtë fundit janë fiksuar peltat. Kryqore se konë më kërkon pelta. Përgjithsisht merë pjesë tek pjesa e miksimit. Pasaj kur bëhen a, edhe ha, edhe s'ha. Po gjithsesi dhe neve për mëngjes, po mendonim që të hanim në një gjithë lezeqme. Lezeqme, do më dhe një gjë ndryshe, jo. Në një gjë normale. Edhe jam në fund fare të petlave. Dita ka dalë fantastike. Mirë po, është shumë ftohtë. Shumë ftohtë. Edhe unë ndihem goxha më mirë. Duket se kur ka ikur qika jo
do zë gripit a i kolli o bëvo. Nejse, nejse, mos e marim sysh. Tje, fshetarja ime. Nuk ikën gjallë në bot, nuk ikën pak të fundin. Edhe bluzën e Simbës. Hecë, mami! Bianca! Zot. Upsi! Bianca! Pa i ti dojnë? Ua, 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 Bianca, sa bukur je vesh sot, imam. Hey, oh yes! Oh yes! O zot i madhi. Pse e që majmuni? Hey, put your jacket on, please, mami, hajde. Ama, është e lidhur ajo? Hajde, Lidl time. Ik bëj shopping. Oh, bravo. Boy. Sa po erdhëm nga Lidli? Edhe mendova t'ju tregoj shpejt e shpejt, një kam vënë këtu te bananku. Shpejt e shpejt disa gjëra që mora. Kushtuan diku tek 70 pound. Normalisht unë marr edhe për javët në vazhdim, do e shikoni. Kështu që ta shojmë. Ka mundësi të mos marrësh më qofte? I zot na ruaj, më lër një çikër, më lër ti them gjërat. Atëherë ta fillojmë çik me këtë që e kemi delikatë dhe duhet futur me vrap në frigorifer. Janë këto akulloret, këto janë mini size, janë masë vogël dhe janë perfekte për Biankën, sepse do të thonë nuk janë nga ato të mëdha, ato të mëdha nuk i han dot dhe ja pres në gjysmë, kurse këto e ka fiks. Kështu që ti vë këto me vrap në ngrirje. Këto arkën me domate kemi marrë te Costco para një dy ditësh, morëm një 2-3 gjëra që i donim kështu me volum të madh. Kam marr waffle, kisha gati një vit që nuk blija. Edhe nuk e di nëse Bianca do i haj këto, po përgjithsisht Mario mund të hante në një mëngjes, që e merrte me veten punë, por që nuk e di. Kështu që jes një nga këto. Kishin ngel nga java greke këto byrekët e vegjël që unë do t'i vë tani për t'u bërë. Edhe nuk e di si janë, këto presupozohet të jenë me djathë dhe me salciçe. Ë, me hem të bie. Nuk e di si do jenë. Kështu që jes, ta provoj një herë. Nga këto pitet un kam marr 3 copa sepse i bëj bukën Marios me vete. I bëj dhe Biankës gjatë masit ti picash në njerë kur në do pizë, vë këtë, vë qik salc, qik djath, nëse do hemi vë hem, dhe me prëshut e i tjerë. Gjithashtu nga java greke kishtë ngellur këto muscles, apo midhjet, që Mario i ka shumë qef edhe mori 3 pako. Unë dhe Mario, më shumë unë, se sa Mario, kemi filluar të apim kafen me qumësht të shëre, edhe kësa e radhe morëm këtë, herën e parë morëm një të shtrenjë, që ishte 2 pound e ca, ishte shumë i mirë, na pëlqeu shumë. Kështu që kësaj radhe morëm këtë që ishte 1 pound e 10, më duket 1 pound e 9, një gjë e tillë. Do ta provojmë nëse na pëlqen dhe vetëm marrim të lirin. Përndryshe do shkojmë sërish tek ai i shtrenjtë, le të themi. Gjithashtu dhe këto kam mbi 2-3 vjet që nuk haj. Në fillim haja shumë, i kisha shumë qef. I par sot tash do marr, do të ha e do t'i provoj, kështu që t'i kaloj këtu. Këto janë dy limonata që ishin nga java franceze, më duket të ngelura, nuk e di. Si ja kam idenë se si do jenë. Më pëlqyen shumë edhe shishet e qelqit që unë mund t'i përdor për diçka tjetër, mund t'i përdor për vaj ulliri ose vajin që unë bëj me erza që e bëj vetë. Kështu që jes edhe këto. Mario mori këto se tha do bëj tha në një hamburger apo në një gjithë në dite. Kjo është hem cook, sepse zakonisht me këtë ja bëj picën Biankës, po edhe në njërë nëse do Mario në një gjë ja bëj me këtë. Qofte, se Bianca vdish për të ngrënë sa qofte, unë dua të blej mishë dhe t'i bëj vetë sa qofte dhe t'i vë në ngrirje, por nuk kam pasur ko, as të vemi tek kasapët dhe as t'i bëj vetë në shpi. Në mëndë një vërtet jam qike zënë këtë periudhë, mirë po është okej, okay, këshu që do jap këto sepse dje u zgjua nga gjumi, duke qartë tha dua meatballs, edhe ja ku i ka. Një baget që ta kemi në shtëpi. Nektarina, në fakt unë doja pjeshka që jam me pushë, po nuk gjeta. Ne këtë bagetën ju thash, kam marrë 3 shishe qumshti, sepse kush më ndjek tash më e din që unë kam filluar ta bëj djathin vet. Do bëj dhe djath edhe kos. Kështu që këto të dyja janë për djath. Kjo është gjysma kos dhe gjysma tjetër e konsumon Bianca, ndërkohë që unë dhe Mario vazhdojmë nga oat milk. Kalojmë këtej. Kemi marrë këto që presupozoj që t'jenë deri diku më natyral se të tjerët, por njësoj është ujë me shiqer dhe me koncentrat brënda, nuk është asgjë tjetër. Apple dhe mango juice, Bianca si pëlqen, sidomos kur ka temperaturë, fëmijëve këshillohet të jepen ushqime me sheqer apo lëngje, më saktë që të bëjë replace sheqernat e gjakut dhe të mos ketë dehidratim, prandaj jepen. Tani nuk është se Bianca ka temperaturë, por i pëlqejnë. Njërë në ca kohë, ndoshta pi për ditë nga një gotë, ndoshta pi njërë në 2-3 ditë, nuk ka problem, por që
Këto bëjnë nga 1 pound e gjysmë duket, a 2 pound njeri nuk e mbaj mend, por janë më të mirë sa ato të tjera që i kam pas marrë. Te Lili gjithashtu morëm edhe këto croissantët. Tani të bëjën load, edhe tani të bëjën load dhe këtë qesën këtu t'ja u tregoj, por duke qenë se jam këtu dhe i kisha futur në xhep. Këto e mora tek Azda, janë wax apo dyll që ti ndes qiriun poshtë, edhe këto shkrin lart dhe japin një aromë shumë të mirë shtëpisë. Për një periudhë goxha të gjatë kohë. Janë fantastike, japin shtëpisë një aromë pastërtie, një aromë të ëmbël, varet nga ajo që keni zgjedhur, mua m'pëlqeu shumë kjo. Edhe këto të dyja janë super super të mira, sidomos kjo Country Garden vinte si aromë lulesh. Po edhe këto, edhe kjo Illusion që është Cheddar Musk and Mystery është vërtet shumë e mirë. Kështu që ato të Azdës janë, më besoni, më të mira se kush është ajo firma që njihet shumë. Glaze më duket, ha? Glaze, një gjë e tillë, nuk e mbaj mend. Po janë shumë të mira dhe unë marr vazhdimisht nga këto të Azdës, normalisht marr shumë sepse ti atje një nga këto katrorë të përdorësh, edhe është amazing. Ok, vazhdojmë me dytën. Këto specat, këto ishin pak më shtrenjtë të tjerët, mirë po duken shumë të mirë. Nga janë këto? Spain, 1 kg. Dukeshin shumë të mirë, ishin diku tek 2 pound një gjë e tillë. Ti vë këtu. Karrota, unë përgjithsisht nëse gjej nga këto të hapura, të marr të hapura që janë me kile, më duken më të mira sa të tjerat, nuk e di, ndoshta e kam gabim. Kam marr 3 lakra, siç e shikoni, sepse do bëjmë dhe gjell, do bëj dhe sallatën me karrota dhe me lakra, kështu që yes, 3 lakra këtu. Dalin këto më shumë se për 2 javë. Bateri, se do na duhen për Biancën. Komposto kumbulle, unë mora 3 copa, një mendoj që do të hapim shumë shpejt dhe do të hamë, ndërkoj që dy tjera do mundohem ti ruaj, 3 kastraveca, 3 avokado, tatara, këtë salamin që e mori Mario për vete, edhe këto kanacet e domateve. Salë domate shi bie, po, besoj se këto janë super të mira. Jo besoj, unë i përdor goxha shpesh në përgatimet e mia, sidomos kur bëj shakshuka, domethënë gjell me qep domate edhe vezë lart, dhe gjëra të tilla dhe janë fantastike këto. Kështu që kaq ishte pazari për sot. Tani vazhdon procedurat, i vëmë gjërat shpejt e shpejt në përvend, vura në furrë ato byrek të vegjël, të shohim se si do dalin. Ndërkohë që do vë gjithë gjërat në përvende, pastaj do bëjmë gati për nesër, do vë marrim gati për nesër, plus që edhe Mari ka filluar, thashë do filloj palestrën të hënën. Do filloj palestrën sepse e ka falë as të puna dhe u bë shumë kohë që nuk e shfrytëzon, edhe do zgjohet çik më herë, do ta shikoj nëse i pëlqen apo jo. Edhe kjo është tani. Ti sistemoj unë gjitha këto shpejt. Sim që të... Ja, Mario, shumë mersir. I kam thënë Mario, se lutem shumë rregullot çik ndriçimin në kuzhinë, nuk e bën. Nuk e bën. Keni edhe ju kshu hall me burrat tuaj? Nuk po ha midhje ai. Po si më ti? Ha. Burra ka një gjë të mirë. Thonë do ta bëjmë. Apo jo? Po po puna është ta bën, jo do ta bëjmë më shumë vite. Do ta bëjmë, po kohaj, ai thotë do ta bëjmë. Nuk jepni afat juve. Jemi afat. Thoni datën 20, pa këtë muaj, a muaj tjetër mbas 3 vitesh do. Sa më shumë kalon koha, aq më shumë mësoj. Kam vënë djathin tek këto basketat, le të themi që bleva, ishin shumë të vogla. Mirë, po për aq djathë sa bëj u ndalën të teprojn. Kështu që kam vënë një këtu, edhe një që po kullon këtu. E shikoni, edhe do rinë që këshu, pasaj do t'i bëj gati, këshu që, yes, po bëj profesioniste djathi. Shkëndi më me dritë në kuzhinë, sepse jam të dritarja normalisht. Në si tash, është hera e tretë e katërt, të tretë e që bëj djathë, edhe po mundohem hera herës, të bëj ditë shka më mirë nga hera e parë, deri në momentin që unë kam gjetur atë rutinën time, edhe dërë tani, ato dy herët e para, jemi ndarë shumë të knajshur, edhe ka qenë shumë i shishëm, si që është djathi napës në Shqipëri. Si të thashmë për para, unë e bëjnë nga ty qumshti i supermarketit, edhe deli mirë, deli shishëm. Mendo pak ta bësh me qumësht lope. Do më dhe qumësht lope është dhe ky, po po them qumësht
qumësht normali, pa kaluar ato fazat e pasterizimit e tjetje, që është qumësht. Ndoshta në një të ardhme do filloj të bëjë dhe nga i, por për momentin po bëjë këto, jam e kënaqur, djathi po deli shishë, edhe arsyeja përse fillova të bëjë djathë, është sepse kisha blerë një ditë një kanaqë me djathë, edhe Bianca filloj të pinte hirën, apo hirën, e? Hirën. Po, hirën. Edhe hira është përmbajtur, ka shumë proteina dhe është super, super e mirë. Kështu që thash, përse të pijat është lirën, që nuk ishte hirë, për ishte është lirë, ndërkoj që mund të bëjnë qik hirë vetë edhe t'ja japë, t'i hëtë pakës krip, edhe asaj t'i shiojnë qik më shumë. Edhe nga kjo filloj të bëja djathin, që Bianca të pinte hirën, nuk është se e pi, po hajtë më. Pino i nglënk, pasaj nuk e do më, a ishë një nglënk të nglënka. Edhe kështu, unë normalisht pi hirë për ditë, edhe Mario po, në ato që të pronë e bëj edhe shlirë për djathin, që e bëj me krip, ndërsa pjesën tjetër pasaj, e shumë e thjesht e bëj, e fusë një shishe të madhe, edhe e konsumojmë gjatë javës duke pirë nga një gotë, nga dy gotë në ditë. Did you have a nice shower, mommy? Oh! Huh? Did you have a bath today, mommy? Yes, did you have a bath as well? Yeah. Dhe të të regoja ju nga living dishwasher. Qa le Bianca? Kusha? E ha Mario. Qa do ti moj? Kusha? No. E dhe kash, si që pat, erësir, i erdi fundi edhe këti vlogu, kështu që unë një pudhë fort, shpresoj t'ju ketë pëlqyer, bëni një like, bëni një subscribe, edhe bashkë do shihemi në video në radhës, ju pudhë fort. Mua!